Bashka dhëtar të dashur, nëse keni mohim embarkimi, vonesa të gjata a anulim fluturimi, Ministria Infrastrukturës dhe Transportit jufton që t'i ndjekni procedurat e ankimimit. Mbrojtje për gjitha këto ju garanton rregulloria 2008/5 e kësaj ministrie për mbrojtjen e udhëtarëve, që është e njëjtë me rregulloren 261/2004 të Bashkimit Evropian. Të gjithë udhëtarët që kanë ankesa kundër një kompani ajrore duhet ta plotësojnë formularin e ankesave të BE-s që mund ta gjeni në webfaqen e Ministrisë Infrastrukturës dhe Transportit dhe ta paraqesin në kompaninë në fjalë. Në rast se kjo e fundit brenda 6 javëve nuk përgjigjet ose nuk jeni të kënaqur me përgjigjen e tyre, formularin duhet ta dërgoni në Departamentin e Aviacionit Civil në Ministrinë e Infrastrukturës dhe Transportit përmes e-mailit ose me postë. Ju rikujtojmë se Ministria e Infrastrukturës dhe Transportit nuk bën kompenzim të udhëtarëve që mashtrohen nga kompanitë ajrore, por ndërmerr masa ligjore kundër këtyre të fundit. Shfrytëzoni të drejtat tuaja. Republika e Kosovës, kujdeset për ju.